his mother. And the ruar familjes Vera. In the ruar I kryetari komunës e Robetit, Zotri Ismail Latifi. In the ruar I drektori shkollës, Vezirfrashi Nëndrënov, Zotri Ize Qirkashi. In the ruar I profesor Qerim Kadiri. In the ruar I drektori drektoris komunale dhe arsimit në Rovec, Zotri Avni Morina. Të nderuar ju familjar, bashkëvendas, shok e miq të Burim Zyberaj dhe familjes Zyberaj. Mirë se keni ardhur në promovimin e veprës letrare Vargj të Burimit të autorit Burim Zyberaj. Kjo vepër letrare dhe artistike, Vargj të Burimit, është një fisar i poezive të shkruar nga Burim Zyberaj, të cilat janë vlerë dhe përgatitur për botim nga Valmir Gashi. Burimi, një djalosh i ri nga Drenovci i komunës së Rovecit, përpos shumë aftësive të tij, e kishte edhe një aftësi që rrallë persona kanë. E ajo ishte shkrimi i vargjeve poetike. Shkroi shumë poezi në këto vitet e fundit, në këtë dekadën e dytë të shekullit 21. Dhe sinonte të shkruan dhe ende, por shkurja ati e hershme në amshim, ja ku mundësot që këtë pozi të botohen dhe. Si të qovë, vullnetin ka disa shokë dhe familjar, bëri që pozit e ti të shkruan në këtë vepër. Në këtë punim, praqiten shumë pozit të shkruar nga e. Fillimisht, praqiten pozit të shkruar për nënën, vetën, dhe antarë të tjerë të familjës së ngushtë dhe të gjërë. Pastaj ato për shkollën e Drenovcin dhe mësuesin e tij të parë. E më pas, pasojnë poezi dedikuar Zotit, fejës islame, veçanërisht ato të shkruar për gjatë muajit Ramazanit dhe për festën e fitër dhe kurban bajramit. Në vazhdim, shfaqen poezi të shkruar për dëshmorët e Drenovcit dhe disa fshatrat të tjerë, për UÇK-n, pavarësinë e Shqipërisë dhe të Kosovës, si dhe pozit kushtuar disa personave të tjerë. Në fund, paraqiten disa shkrime dhe pozit dedikuar Burimit nga familjar të afërm, shok dhe miq të tij. Botimi i kësaj vepre u bë i mundur edhe fal atyre që ndihmuan që kjo të arrihet, qoftë profesionalisht, qoftë financiarisht. Lidhe me këtë qeshtje, falenderime shprejnë nga shkrimtarit të njërë Kosovar dhe me gjërë Zotri Fredin Shehu. Pastaj për këshilla dhe ndihmë profesionale, falenderojnë edhe Zotri Miftar Kryezion, profesori gjuhës dhe letërsisë Shqipe të shkollës së mesme së ullë Gjelat Hajda Toni në Rovec. Dhe ndaj Zotri Ismail Gashi, mësim dhëns i gjuhës Shqipe në shkollën Armëria në Rovec. Kurse për përkrarje financiare, shprej falenderime ndaj të gjithëve atyre që ndihmuan në këtë aspekt, ndaj rrethit të ngushtë e të gjerë familjar, bashkëvendas, shok, miq e dashamir të Burimit dhe të familjes Zyberaj. Në vazhdim, po paraqesim biografinë e Burimit. Burim Halim Zyberaj, i lindur me 5 pensit 1986 në Drenovë. Burimi ishte fëmijë i tretë dhe i vogël i prindërve, Halim Ramadan Zybera dhe Mejreme Rasim Orina Zybera. Burimi shkollën fillore të vjeçare e kreju në vitin 2001 në shkollën fillore Vezirfrashi në Drenovc, me një sukses shembullor. Gjatë viteve të shkollimit, ishte një ndër nxënësit më të dalluar të shkollës, si për mësim, ashtu edhe për sjellje. Mësuesi i tij i parë ishte Kadri Xhaferi. Shkollimin e mesëm katërvjeçar apo gjimnazin e përfundoi në vitin 2005 në gjimnazin Gjelal Hajda Toni në Rovec. Në drejtimin matematiko-natyror me një sukses të shkëlqyeshëm. Në vitin akademik 2005-2006 i filloi studimet universitare të nivelit bachelor, 3-vjeçar, në Kolegjin Iliria në Prishtinë, në programin management dhe informatik. Gjatë gjithë viteve të studimit, ishte një student i dalluar, kurse e mbaroi studimet me 27 shtati 2009
me një notë mesatare e gjatë studimit prej 8.18, kurse me notë të provimit të diplomës 10-she, dhe e mori titullin Bachelor i Shkencave në Menaxhment dhe Informatik. Në vitin akademik 2010-2011 i filloj studimet universitarit të nivelit master, po në kolegjin Iliria në programin Menaxhment dhe Informatik, me gozgjatje 2 vjeçare si student i rregullt. Gjatë një kohe pauzoj, kurse pas disa viteve vazhdoj studimet, ku në vitin akademik 2015-2016 i përfundoj të gjitha provimet dhe për 2 vite e kishte një mesatare të notave prej 9.54. Me një herë filloj të përgatis temën e diplomës, po thuaj se e kishte gati, por shkurja ati në amshim ja përmëndsoj që të mbronte atë temë. Burimi ndrojit në 9.11.2016 pas një sëmundje të shkurtër. Burimi ishte një djalë i zgjuar, i afërt dhe shumë i dashur me të tjerët, një person i kthyeshëm fetar dhe pushtuar ndaj fesë islame. Një ndërgjuarësit e ti më të mëdha ishte edhe aftësia për të krijuar dhe shkruar bërzi të përshtatur me rima në mënyrë të shpejtë dhe teje të bukur. Burimi çmohej nga të gjithë banorët e fshatit. Ishte një simbol i benës për ne, si dhe mbeti, kurse ikja ati e rreshme i prekur të gjithë banorët e fshatit dhe miqtë që e njeni. Si dhe qoftë, burimi do të mbetet për herë një burimi pashteshëm i njerëzis për ne. Tani, me lejonit shtaftoj, kryetaren e komunës të Rovecit, zotri Ismail Latifi. Përshëndetje për babën, nonën dhe familjarët e Burim Zyberi, për të afërmit e tij, për shokët, bashkëpunëtorët, kolegët e studimeve, për profesorët e tij dhe për ata që janë kujdesur që shkrimet, vargjet e burimit të kthehen në një vepër të shkruar, të promovuar dhe të përjetësohen në kujtesën e të gjithë atyre që kanë pasur rastin të njohin Burim Zyberin. Mali dhe respekti për burimin, për Burim Zyberin, e një vetë e ma shumë pas kalimit në amshim, natyrisht që janë një moment i veçantë edhe emocional që reflekton edhe dhimbjen, po edhe forcë e kurajo për ta mbajtur gjatë në kujtesën tonë Burim Zyberin edhe në përmjet kësaj vepre letrare e tituluar Vargjet e Burimit. Të nderuar qytetarë të Drenocit, të nderuar dashamirë, shok e miq të Burim Zyberin, të nderuar dashamirë të fjalës së shkruar, ne sot ndjehemi e më mirë për shkak se burimin, Burim Zyberin, do ta kujtojmë gjithmonë si një djalë i cili shquhet për aftësitë, për kushtimin, vullnetin, kurajën për jetë, po
po shquhet edhe për zërin, e fort, kritik, si një qytetar aktiv i kësaj zone, po sigurisht që shquhet edhe për njërën dhe stilin se si i ka shprehur edhe në letër pikpamjet, botkuptimet, idet dhe mendimet e tij. Burim Zyvere do të mbetet i gjallë edhe në kujtesën tonë, pa dhe në kujtesën time, si njëri nga njerëzit i cili përkundër vështirësive e përballjeve me sfidat e jetës, po edhe me sfidën e papunësisë, arriti të mbetet edhe në kujtesën time si një njeri që vazhdimisht rrinte me shpresë se e mira do të vijë për qytetarët, po edhe për të. Ai u do herët nga jeta, po la pas vetës miq, shok, bashkëpunëtor, koleg, po la edhe shkrimet e tij, veprën e tij të shkruar që do të mbahet, po e përsëris gjatë në kujtesën edhe timen, edhe t'juajen, po edhe të atyre që e porritën. Qoftë i përjetshëm kujtimi për Burim Zyvere dhe ta kujtojmë me respekt dhe të kujdesemi që gjithçka që ka lënë ai pas vetës, e në qose ka ende diçka që duhet të përmblidhet në vepër të shkruar, unë do të kujdesem edhe personalisht që ti nxjesh ata që mund të përjetësojnë edhe më shumë e të pasforcojnë kujdesen tonë dhe të brezave që vinë vepën e Burimit, angazhimet e Burimit dhe shkrimet e Burimit. I paharuar kujtimi për Burimin, ngushëllime edhe njëherë familjarëve, miqve, shokve dhe të gjitha atyre që kanë pasur rastin ta njohin dhe të bashkëpunojnë me të. Faleminderit për vëmendjen, urime dhe i përkësoj këta falëmirë në gjithë këta që në kujdes, edhe donatorët që vargjët e Burimit të jenë Burim, edhe për ne që ta kujtojmë në vazhdimësi dhe përherë veprimtarinë si njerëzore, politike, letrare të Burim Zyvere. Faleminderit shumë. E falenderojmë kryetarin e komunës Zotrin Ismail Latifi. Në vazhdim, e ftojmë profesorin më të afër të Burimit gjatë vitit të shkollimit në gjimnaz, Zotrin profesor Qerim Kadiri. Ishte viti 2005. O Burim, kur në profesor, pa më thua djarë, pëse do të më qenë në penzion para kove, po pëse profesor, po je, a që shkëqyëshem, si në zënë së landën time, sa kam dronë që para kove të të përcjellësh në penzion, se sigurisht, kë institucion do në gjithmonë njerës më zëtë. U kesh dhe tha, i jo, profesor, mos ki më rakë. Se unë nuk kam dërmend, edhe pëse jam drejtimi shkencor, shkencët e natyres, nuk e kam dërmend studioj shkencët e natyres, por shkencët shoqërore. Po pëse?
Profesor, për shkak se unë shoqërinë du, i dua njerëzit, e dua jetën, i dua vargjët, e dua poezinë, po më shumë i dua vendin tim. Se që në atë kuaj e mërë një barë, disi personale, si kërtisht e vetë institucionin. Tha kam ambicje që këtë vend të përparojmë. Kam ambicje që këtë vend të zhvillojmë. Dhe pra te kam do mendje tha, studioj shkencat për menaxher, se ishte veç viti fundit shkollës mesme. Po përimi, jo vetëm që studioj për atë shkencë, pa edhe ndërkohë i dha shumë kësaj shoqënie, i dha me vargjet e ti, i dha me poezitë e ti, që në vërtet është për lakmi për gjithë moshën e ti. Edhe një nësër dhe ta sjellë prej kohës, kur ai ishte në bankat shkollore, e unë si mësues i ti. Sfigoja një simpsimore, edhe burimi me vëmendje për cilëte. Një shok i ti ofër e ngacmante, unë e shqipja, por burimi nuk e dëgjante, edhe pse ai ati drejtori. Ai prap insistante edhe dikur edhe me dorë e kapte, ai prap nuk e ndjente. Nuk e ndjente për shkak se ai ishte komplet me gjithë vëmendjen e qenjen e ti i përkushtuar në mësime. Rallë ndodhë kjo. Në zënës formatit e burimit, seriosisht i gëzohet jo vetëm institucionin, po dhe gjithë shoqëria. Për duhet i drejtohem nënës Mejreme dhe babë Halimit, që më të vërtet ata jo lot, po letë reflektojnë gëzim që patën një fëmijë të tillë. Po burimi dha pra të vite sa shumë fish të tjere i dha kësaj shoqënie. Burimi jo vetëm që ishte si nxënës, po ai ishte edhe në aspektin patriotik. Më të vërtet, ai e ndjeu lëkurën e tij mbi të gjitha, pra pa mbetonin e vendit tonë. Edhe në këtë hetim, burimi ishte shumë aktiv. Që të mos gjatë më shumë, edhe herë, të ndoa të falenderoj një koqiri që më ftuan si ish profesori ti, ti them pak kujtime nga e ku, një herë të burimin edhe më pas, e kisha edhe si mik e dashamirës, burimi me komentet të ti besoni të hiqte lodhjen, bile edhe të freskon të dhe më forë se sa të fillosh nga fillimi. Dhe njëherë do të falenderoj kryetorin prezent, që më të vërtet është një kryetor, jo pse e thëmë dërsy, po është i veçantë, jo vetëm në përurime, po edhe në promovime, kënë është më rëndësi, e si do mos në këto raste, dhe gjithë të tjere të cilët morët pjesë nga dhimbja e familjes e Burim Zeberi. Ati i qoftë dhe i lehtë, edhe pse ai nuk ka vdekur, po ai vetëm ka ndruar jetë dhe Perëndia i merr njerëzit të cilët i do më shumë. Lavdi për veprat e tij. E falenderojmë profesorin. Tani e ftojmë për një fjalim rasti profesorin Milazin Bajra. Falënderit që më thirrët për fjalën. Unë nuk dorë me folë me trup, po dorë me folë me zemër. Guxoj, shpirt një është dëmësisht, të ashtë e ngushtën dhe të ngushtë a familje Zyberi, e në kas nipave, mesave, dajve, meqve të gjithve, dhe familjes Mendi, e në kas familjes Mendi, se kam fëqin, dhe e di që ka qenë kjesë e jetës e tyre. Mësova
mësova diçka që zdita nga fjalë modeste dhe kryetarës më negative. Mësova dhe mora diçka nga miku im dhe shoku im që nga diri. Thanë drejt, unë më ndohë duha të themë diçka, këndin tim të pusit krijues, po jo për vete, po për burimin, për këtë cilë burimin. Këtu në këtë salë, shohë se mungoj njerës shumë të menë që se unë. Njerës të cilët dhe të thonin shumë e shumë se unë. Mundësia dhe të shirën një diçka tjetër. Unë nuk e di. Pse thëmë kështu, nga se shumë falënderit për nismë, që keni filluar këtu, se këtu duhet filluar, se ju të rënëfësuasit e mi, dhe i ndjeri burimi post-mortum që është tani një promovim pak ndryshe, ishte me shumë se shumë i drevocit, me shumë se shumë. Andaje dhe gjeratë se ti, brezit e ri, i shprejnë mushlime nga zemre. Por mos më merëni, se këtu sot ka marë vetëm për mushlime. Pas mushlimeve duhet u athem si dhe parafërst e mi, se mos mereni tani me me dhimbjën e ti, po mereni me krenarin e ti që e patët. Që e patët dhe që e patët. Dhe që e patët. Unë thënë drejt një bydit para se të merë rrugë ndoshta kjo për mbledhje e burimit, vajgjët e burimit, nuk thënë që s'me ka arë një mesajsh, se nga poja te që ka përgatit libri dhe s'jam në sinqerë. Se nuk ka thënë ata që kanë për të shtuar diqka, le të urdhërojnë se mund t'i futim në libër. Dhe atë dy ditë, nga një herë me humbe, një kërë, nuk mundin një tjerë tjerë, dhe nuk mundin t'i të qoj të fjallë që ndoshta ku mund t'ashtë të duhet të përmenda. Sepse do të i kishim zanë ndoshta vend, mund edhe në libër. Unë me ndoj se burimi ishte edhe shkrimtarit më të madhë romantik Hugojtë. Unë mendoj se burimi ishte dhe shkrimtari dhe poetit më të fuqishëm kosovarës e më shkretit. Unë mendoj se burimi ishte dhe shkrimtari bashkë horë modernë Sabri Hamidit. Burimi ishte i të gjithë dhe si burimi. Andaj, po pse? Sepse Hugoj e thot kështu. Unë jam ju. Ju jeni unë. Unë jam poezia. Unë jam fjallë, unë jam varë. E burimi ishte fjallë me shumë se fjallë. Burimi ishte varë me shumë se fjallë, i se varë. Burimi ishte vetë poezia me shumë se poezia. Jam shumë i bindë në te. Andaj, po të me kishtë pytur më kush, vetë mojë konsultante, se sa që s'kam qenë të obligurë, po më më ngejtë pak me raku. Unë do t'i thoja Valmirit apo të tjerve, hajde t'ja ndrojmë titullin kësaj përmledi. Po shumë të bukurë ka, vargjën e burimin, unë do t'ja ndroja. Do t'a titulloja vargjët e guzimit. Me shumë të drejt vargjët e guzimit. Se pre me e një ofërë se ka qenë fajeri, se ka qenë shok shumë ngushtë dhe jartim. Pra, sepse burimi pra ishjada, desa, dashuria, dhendja, po mbite gjitha krenaria. Sabri Hamidi e thot kështu, të vepra njeriu kërëngretës. Në dialog doja dhe nipi atrien nga Ferizaj, doja e thot nipi, biro, po ta humbe shëndetin, ke humbe shumë sen, biro, shumë sen. Po ta humbe pasurin, s'ke humbe asgje, farë, asgje. Ruaj, biro, nipi që, ruajut mos e humbish guzimin, guzimin për të gjitha. Burimi ishte guzimi. Andaj, shka razi, dasht e pa dasht, duhet të rëshqas për të sa mbajme në pak sa përmendsh, ja 3-4 vargjët poezive të mija, jo për të promovuar vetën. Çdo gjë që po flas a priori për burimin të shkojnë favor të këtë ti promovimi. Sepse nuk e kemi libër në dorë, si që t'jeni ju të gjithë dhe s'kemi libër në dorë.
Un kam një poezi, unë dhe ti. Poezia thot, unë dhe ti, bëjmë një, zbëjmë dy. Sepse unë jam unë, ti e ti, bëjmë një, zbëjmë dy. Sepse unë jam unë, e ti e ti. Ai ishte uni, ai ishte uni. Nësa një poezi tjetër është, Zoti nuk fle, Zoti nuk ha, Zoti nuk pi, ndaj, Zoti kurri, pa dyshim, jo me njerës të këqin, jo me njerës të këqin. Me krijus, me njerës të shpirtit, fjales, vërtetës dhe guximit, njerëzit e në fillë si që ishte burimi. Si që ishte burimi. Pra, në një farë mënyre, burimi ishte vegjëria, vlazëria, miqësia, tjerë, tjerë. Pra, zëmë shkrejli do të thoshte përëndia për kërjusit është vetëm e vërteta dhe e vërteta. A ishte e vërteta. Me gjeni do të thoshte, në mirë të jesh Sokrati vujtur, apo deri knaqur. A i do të dëshëron të tjetë Sokrati vujtur dhe vegjëri. Jo deri knaqur. Në sti mënyrë, njëriju vdes kur i vdes nderi, a i nuk ka vdekur kur se pati nderi. Njëriju vdes kur i vdes fqinsia, a i nuk ka vdekur kur se pati fqinsi. Njëriju vdes kur i vdes dashuria, a i nuk ka vdekur kur se pati dashuri. A i që burimi, pra me burimin të api një kafe, nuk pije vetëm një kafe, nuk ishte ajo vetëm një kafe, diçka ma shumë se një kafe, ju zëtohë. Pra, mbi të gjitha ishte intelektual që premton të shumë me fatkesisht nuk e la jetë atë vazhdojnë. Ishte bagu, kënga, atjerë, atjerë. Pra, njeri u vdes edhe kur zduhet të vdes. Burimin e mori përëndia për vete, e tha dhe profesor Qerim Kadiri. Heret, shumë heret e mori. Vetëm e vetëm se e donte burimin, sepse e donte të vërtetë. Andaj, të dashu që smar. Apelloj që këtë promovinë të mbajnë dhe në rrëse tutje për burimi. E unë do të përfondoj me një strofë të tituluar gënimi. O fsham shpirë të ndalët në të rrugë vari. I rënë sa guri i varit, më i rënë se miliona fjallë. Rëshgënyër të kemi o varë, burimi nuk ka vdekur. Burimi është qalë. Fëndër shumë. Faleminderit, profesor i nderuar, tani e ftojmë njeriu i cili e kishte shfaqur idenë që e përgatiti dhe e bëri të mundshme botimin e vargjës. Vargjët e burimit, zotri Valmir Gashi. Përshëndetje për të gjithë, përshëndetje edhe mësh për pacin Halilë, në barë familjen Zyberi, për kërëtojnë Latifi, për mësuesin Kadri, për profesorin Qërim, për profesorin Lezën Baraj, për gjithuajnë për shkollës tërën dhe Qirgoshe dhe për gjithu më Safia. Fillim ishtë, para se të kasë për jetën dhe vepër në burimit, duha të përëndrojë familjen e burim Zyberi për besimin që kanë pas të unë që të përfunde këtë vepër. Po ashtu duha të përëndrojë edhe recenzentën që sëtë nuk ka mund të vi për shkollës që tjera, këtu me një për edhe në shihun, i cili ka arrit që të bëjë një recenzion në dhe kësaj vepre. Vargjët e burimit është një vepre letrare, cila përbojnë brenda vetës pozicilet në burim Zyberi ka shku në këto vitet e fundit. Për brenda tyre, ka pozicë që i dedikohen që si që të adhe më herë, vetës, familjes, pastaj shkodës, mësusititit, parë, zotit, fesë islame, ushtrisë një mëtoat Kosovës, dëshmurët të drenurësit dhe rrëthinës dhe disa personet të tjerë. Unë nuk duhet gjatë shumë, mirë po, nëse cilën për kërë poezive, ato shka më zëtrojnë janë, dashuria dhe entuziasmi. Dashuria dhe entuziasmi ju vetë për këtë jetë, për edhe për jetën tjetër. Në ike një burimit, që kështë një talent kryurë, se për të shkru të kush dhe shka duhet pa tjetën për këtë një talent.
Me ikin e burimit, në jetën tjetër, kjo entuziazm dhe kjo dëshurim do shta pak u zbe, po asë një herë nuk është duk. Për shkak se ai, me vepat, me vajzhet e ti, ajo përjetësu. Dhe këto do të përmendim sa t'jenë gjallë breza dhe sa të formoj njëri e fundit në këtë vend. Dikush do shta mund të thotë pse mori Zoti kaq herë. Po ndër vitën pak edhe profesorët para pak të ndërru në cilët falet. Një e sëra që dalim në për liva dhe ora, ku dhe qëllë që jemi në fshatë, zakonisht ku shohem ljule, shkojmë i marim ato që jenë më të bukrat, që kanë rrugë më të mirë afër vetë. Ndo shtë në dhimësën, por i marim për shkak se duan të kemi më të mirë ato afër vetës. Kështu që edhe Zoti, edhe pësa një është i këtë fëqishëm, është hyllur, edhe ati i duan disa milaqë që të ketë afër vetës, me që ta kryoj jetën dhe ta vazhdojë me mirë. Andaj Zoti burimin e ka marrë ma herët për shkak si duhet edhe ati. Edhe pëso është një hyni pa të cilën ne nuk mund tjetëri. Une jam gjograf edhe duke përgatit dhe për një vepër tjetër që po bëjgati për fshatë për gjografinë e Drenovësit, vazhdimisht dalë në teren për të marrë të dhena. Edhe e dim shumica për njështë që pjesën fushurët fshatër ka pas gjëshorët se ka pas vendbanim i vjetër. Kësë herë dalë ndej më shkon mendja se kush ka jetu? A ka pas njërës mirë, pa tjetër se ka pas, ka pas shuar, pa tjetër. Edhe atja ndoshtë edhe kush ka tuar vargjën. Por jeta primitive që ka qenë atëherë, ja ka pa mundësu se cilët në atë kohë që sot të dim se kush ka jetu, ka qenë një aftë, a ka shku dishka, kush ka qenë. Kurse, për borimin, edhe pse ka shku herët, vjetë ndrohen me djetëra mija vite, ndoshta me qindra mija, me shekuj, me qka do qatë, prapë se prapë, borimi është përjetësu dhe vajtë dhe ti du të mbojnë gjallë dhe nuk do të zhdukët si që në zhdukë generatët e kaluar. Për fund, për të më zotë, më shumë në vetëm duha të themë se për ashtë kohë se do të krenohet e mbarë Shqipëria për Nahimin, për ashtë kohë do të krenohet Drenovci me mburimin. Ju falenderoj. E falenderojmë zotri Valmir Gashi, në shenjë falenderimin ndaj të gjithëve atyre që kontribuan moralisht, profesionalisht, dhe financiarisht në përfundimin e kësaj vepre, e ftojmë ta me fjallën vllai i burimit, zotri Besim Zibera. Përshëndetje për të gjithë. Faleminderit Moskoj, kryetor, arsimtar, profesor, bashkëpërindas, në emër të familjes tine, a zëllarëve të mi, ju falenderoj të gjithë për promovimin të vargjit të burim. Falenderoj. E falenderojmë vllaun Besim Zyberaj. Të ndëruar të pranishëm, ju falenderojmë për fjalimin e juaj, dhe më thënë. Për fund, ne kemi rezervuar një hapësirë të shkurtër me disa recitime kushtuar burimit, të cilën do të recitohen nga Leonora Zyberaj, Suela Zyberaj, Agnesa Kajtazi dhe unë Arbelina Zyberaj. Po kërkojmë qjelin, o Zotë me duar të prej, por po e kërkojmë pa të mburim, që të mbjetë muajnë ka jam vetë, e thiris më përgjigjet, malin më përgjigjet, zemra po e thret, e jam mos më ledhet, o Zotë më dëgjon, me ty unë po flasë, Vim bjës mund të shetë,
kam pa. Ndoshta më dëgjon. Mua e shpirë ty. Basta përëm jam Lola. Që të kujton që do ti? Unë po e ju zotin. Lutje të mi pranam. Gjdo lutje e imja. Ty të të ndimam. Unë nuk kërkova. Qjelin për të prej. Vecë të shoty. E bashkë për mene. Që dëm vetë muaj së kam po. Por nuk të kam haru. Gjdo mëngjes të mbrëmje. Basta përrem të kam kërku. E kaluaran kujtohet. E cash një patën vret. Plogët nuk më mbyllen. Kur ti më mungon njët. Të gjitha ato sirje. Që përgjigje nuk kam. Jam mollë e munges. Që pran nuk të kam. Lolla ty të kërkoj. Lolla ty të kasim. Zgjohë mër të zgjohë. Mos më rishë të rirë. Kam rri. E mur lajë
mamën tonë nga shku, edhe shpirti tu i dalë. Vla besimin shumë e paska këqyrë me malë, vla besimi që bëthe, u koj glu vla jenë ka de. O, besim di që jetu i thamë, se mund e ka pas ato si vla, se burimi edhe mund ka na, se kena hongër si pyri, bashkë si motër e vla. Unë i zbaba të djali me shku, në gjysë rrugës i e haberi si djali jetë ka ndru. Ah, baba i shkreqa bëthe, pa burimin mësë kam je, se burimin shumë është të mungu, pa burimin frysë mu i me ma, se kam pas baba që i këtë t'ja. O, mu jetë e hidur, e me plotë mërzi, o, së mundje pashprej, që do t'kisha dhënë, veç një pritë mos t'et. Nuk e du, mas djelën që rëzëm, as shion kur pikëm, as burimën që buroj, se burimi më e mirë që kishë nga morë i Zotit. Po kalojnë ditë, po kalojnë edhe muaj, por nuk e mi akoma nuk janë larguar. Në kamarë molli që trime ty, kamarë molli zërin të dëgjojnë. Më mungon shumë, por asgjë s'mund bëj. Nga shkoje e nga vije, kur nuk më haroje, gjithmonë më thoshe, a u lodhe të zjavaden, kove të fundit, prej dashnis edhe demën kithon, prej dashnis e të zjavaden, kytë emër ty të kam blu, se ty të zjavaden du shumë, këto fjallë mi thoje. E sot me lotë po i kujtoj, me lere shumë gjëra të mira, me lere njatë kujtime, por gjëja më bukur ishte ku të dëgjoja zërin të duke folu. Nana shkreqa pëse, e merë telefonin e shkon të motra vetë, thotë që moj motë qëpar djallim ka di. Ah, moj motër, mos ban qëtu, ti me fëtën burimi gjithë ki me u mashtru. Ah, moj motër, kështu mos ban, se burimin Zotit ta ka ma, se burimin vibrat njëra gjithë në kalan. E sot, e gjithë është njëa burimit po qarë, e qysh bre motërën me haru, ku diplomat e fotot e ti njëm kanë rathu. E qysh bre motërën me haru, ku shpirtin e zemën më ka përklu. E këta sët e mi, që rinë gjërë, vështu i lutu. Larë, larë në bërbet, e mori dhe e baki lajmin e zi, që i ka dek një piri, ljarë në burbet në filant ka qëllu, për varet njipit, sona kam këtu, ta shburim, pushoj qëtë në ndhe, zemrat tona të kujtojnë bidhe, ju ka një angjullë dhe kime mbi, zemrat tona të gjithë kujtojnë, kur s'të harojnë, nga lenje dhimjet për jetë, e që shkove për gjithjek. Në nga me i rem, mi dilin që burimi ndarësën bisimin ka valzu, që ke thanë që ka thanë burimi, që ta manet motrës tema ja dërzu. Je pjarë nëse mundësh, u preq në po që burim vla.
mos më ndo që të haruam. Që nuk shkruajtëm për ty, kam dhimbje o vlla burim, kemi shumë lot në sy. Sot erdhëm për ty, sot po lutojmë bashk, sot libri jot po mutohet, e ti s'po përgjigjesh as pak. Libri po mutohet, me emër të veçantë, emri jot burim, është në faqen e parë. Më shtirë zëri, me janë tharë këta sy, sot jemi pledhër për ty, sot nuk jemi në vetmi. Për fëmijën ishe fëmi, për të rijun ishe i ri, për plakun ishe plak, asi kur të ngjaja pa. Të deshtëm për së gjalli, të duam edhe në varë, për fjallët që ti shkrova, të lutëm ma bëj halat. Na falë që të qajmë gjdo ditë, na falë që s'po të lajmë të qetë, por si ti ndalim lotët, kur ti nuk jemë në jetë. Do ishte qili edhe më i kaltërt, do ishte hëna më pak e zbetë, do ishte toka ndoshta më e pastër, kur mungon ti vlla burim, nuk është e lehtë. Në në tënde e mërë shpesh mali, të puth në puth e në balë, po thot zgjohë si ka tri nënës, të jemi për sëri bashkë. Babin tënd e mërë shpesh mali, të ndëgjoj zërin, por ti s'po përgjigjesh as pak. Tash janë plakur, e flokët ju kanë zbardhur, edhe Eduarta e vogël, gjatë gjiborim po thretë, e babi besim nga i rret po jet. Motra vetë me mezon për bërtet, vla burim zgjohë par zotin e ma, mos i lenipat e mbesat pa daj. Sa jemi të uritur për fjalet e tua, askush me nuk dit të rinje t'i afroj, si për të ishe në mesin ton, do të ishim të lumtur për gjithmonë. Pse moj se mundje kështu veprove, pse një të rin nga jeta e more, pse nana e baba s'po mbajtësi, pse vllau e motra s'po kanë gjumë në sy, pse o zot nipa e mbesa ke lanë pa daj, pse të dera s'po muj me hy, për ty vllau burim, gjithmonë do mbajtësi. Për fund, qëllimisht e kemi lanë të paraqesën një ilahi, kushtuar burimit nga shoku Amr Shtaqi, e cila është punuar nga Nexhi Vuniqi, ndaj të cilët shprehim falënderime. Ilahia të thullohet, na mungon burim o vlla, e ndëgjoj. Ti në gjemoj
Faleminderit.